Ndërsa zgjedhjet e 11 majit afrohen, partitë politike në Shqipëri po intensifikojnë fushatën e tyre për të fituar sa më shumë mbështetje nga elektorati. Kjo garë pritet të jetë një ndër më të rëndësishmet e viteve të fundit, pasi do të përcaktojë balancën e forcave në institucionet vendimarrëse. Partia Socialiste, e cila ndodhet në pushtet, synon të ruajë dominimin e saj duke theksuar reformat dhe investimet e realizuara gjatë mandateve të fundit. Kryeministri Edi Rama po përqendrohet tek stabiliteti ekonomik dhe projektet infrastrukturore si argumenta kryesor për të tërhequr votuesit. Megjithatë, sfidat me korrupsionin dhe pakënaqësia me disa politika sociale mund të ndikojnë në performancën e saj. Nga ana tjetër, Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha po tentojnë të rikuperojnë terren, duke përqendruar tek akuzat për keqeverisje dhe nevoja për një ndryshim të qeverisjes. Fragmentimi brenda së djathtës mbetet një faktor që mund të ndikojë në përmbajtjen përfundimtare, pasi një ndarje votave mund të favorizojë Partinë Socialiste. Ndërkohë, partitë e vogla dhe kandidatët e pavarur po përpiqen të përfitojnë nga pakënaqësia e qytetarëve me forcat kryesore politike. Partitë e reja po pozicionohen si alternativë për ata që kërkojnë një opsion ndryshe. Në disa qarqe, sidomos në Tiranë dhe Durrës, këto parti mund të luajnë një rol vendimtar në përcaktimin e mandateve. Pjesëmarrja e votuesve do të jetë faktor kyç. Një dalje e ulët do të favorizonte partitë e mëdha, ndërsa një mobilizim më i lartë mund t'u japi shanse forcave të reja politike. Në këtë kuadër, zgjedhjet e 11 majit priten të jetë një test i rëndësishëm për të ardhmen e politikës shqiptare.